Si ndiheni që përmendët shqiptarët, moderatori i njohur grek vihet në siklet nga pyetja e komentuesit. Pranë mikrimit të vrasjes së 20-vjeçares Caroline nga bashkëshorti i saj ka shokuar Greqinë. Një ngjarje që po komentohet shumë edhe për faktin se paraprakisht për këtë ngjarje ishin hedhur hije dyshimesh se ishte organizuar nga grabitës me origjinë shqiptare. Gjatë një programi në televizionin Antena, gazetarit i përin një pyetje në rrjetet sociale. Si ndiheni dhe ju gazetarët që deklaronit se ata që hynë në shtëpinë e çiftit ishin shqiptarë? Drejtuesi i programit ndërkohë ka kthyer këtë përgjigje. Nuk e tham ne këtë gjë, kjo ishte dëshmia e pilotit në polici që kishte thënë se tre persona që i hynë në shtëpi flisnin shqip. Këto nuk i nxorëm ne nga barku jon, por i ka thënë bashkëshorti i 20-vjeçares. Disa ditë pas ngjarjes, mediat greke nisën të raportonin se të dyshuarit për vrasjen mund të ishin shqiptarë dhe më pas georgian. Piknisja këtyre raportimeve bazohej në deklarimet e pilotit që po mundohej të ndërtonte alibin se krimin e rënd e kishin kryer persona nga jashtë dhe jo ai vetë, sikundër u provua më vonë.